Një lider, një lider, për t'u qujt lider, është kur në momentin kur shef që i ka njerëz mas veti, ti ke mas vetes. Sepse nuk mund thush jam lider, kur nuk ke kanë mbrapa. Tash jam lider dhe kjo gjëja më ndikon në karakter që unë brenda të mos bëhem ushtari askujt. Nuk e bëj dot. Ti s'ke njeri këtu. Nuk e bëj dot, e kam shumë seriozisht këtë gjë. Ti s'ke njeri këtu. Po le mos kem. Edhe unë që të jam. S'më intereson fare, kjo jam unë. Dhe më the cilat janë pikat e tua të forta. Jo, jo. Cilat mendon ti se janë, me aq sa më njeh nga jashtë. Po jo, se nuk kuptoj. Jo, më do të di mendimin tënd dhe pastaj do të po, plotësoj unë, se do të jetë po gjithë ato që do thuash ti, do të them ato të mia. Ti do të thua jam lider. Unë s'po. Aty jashtë, tash jam lider dhe kjo gjë më penalizon këtu brenda sepse kam xha një karakter të formuar, të cilin nuk e thyej dot as për lojë, pra unë nuk ndjek dot as Mirin, as Rogertin, as ti qurraviten Brigenës, edhe as dikujt tjetër. Kështu që unë mendoj se ka pozita të forta. Sepse nuk më intereson. Pse nuk i bën këta me të ardhë mbrapa pra? Urdhëro? Pse nuk i bën ti këta me të ardhë mbrapa? Mirë, kjo është bisedë tjetër. Po këtë po them unë. Okej, kjo gjë. Unë pyeta, unë nuk njoh dhe të pyes. Si je? Dhe ti më thua kështu jam. Shumë mirë. Do pra je lider jashtë. Mua jashtë, ti nuk e di fare se çfarë lloj karakteri kam. Zoti mbrojtë që këtë punë. Një vetëm tani.